Qa po do me thonë që ku jam, veç sa erdha, dhe ishte shitita. Nuk ka shok, nuk ka jaronë më. O shok, s'po kupton që po ma mushë kytë, edhe veç kur po pije, po dalë për kontrole, se njerëzit po më shkrujnë, po lujnë, po bojnë mu e gare. Ta ka bo kë, ta ka bo kë, ta ka bo ai, po vetë ma bojnë, vllot vetë ja kam bo. Kjo punë pini moca ujë. Kjo punë ka kam arsye, se kam problem, ja kam bo vllot vetë. Po që ta shtisa, që ta shpijuna që po më shtinë ditë natë, se normal që është marria me modhe, ju është për mu, për të tonë që dalin e shojnë e fliqin e hanë më të për TikToka. Është marri normal që është marria me modhe që ne bëjnë e një tam. Edhe i kërkoj folje të tonë për gjithë dhe fjallë pist. Kërkoj folje edhe atyne që ai burri, dhe më thonë që unë s'jam burrë, se me kom burrë nuk del mi batë, se ne që bëjnë. Kjo është që kur po, s'po më e përballoj më o burrë. Më vjen keq edhe për vetë veti, për shkak se s'po dija që më thonë, se beson kërkush, më ka lodhë TikTok, më ka lodhë njerëzit, të pështi njerëzit. Ta ka bo kjo, jo për ta bërë kjo, jo ta bërë, jo ta bërë kështu, jo për ta bërë kështu. S'ka se veç ka shtimsa edhe ka qysh mi po të rej njerëzit, të vra njerëzit, të pështërsu njerëzit. Këta janë njerëzit, të pasha që diell që po nxenë. Ma që është marri, jo veç për mu, po për të tonë. Po që me bo që shtë që na bo, që na mit pike 5 pa familje, se kemi kërkonin gatë, pse kete kena bo vete. Jena mirë me njerëz, së duh me më morë. Se së shumë mit bashkisht. Shka trup vete për gjallë, nuk që me të vete, po për mysë me tjerë njerëz të marrë jam me madhe, jo është për mu, po për të tonë, që dole me hapën kujnë për TikTok dhe fliqën. Po s'jemi normal, o burr. Kjo është e vërtetë, pasha Allah që më ka forë shpirti, s'jemi normal, o burr. Burri vet des për burr vet. Kjo është gru. Ja si e, ja po ma po kështu, ja ashtu, me në që janë në burr. Jo, për e vjeni notë që 130 vjeç po më në përballu që e dënë një plak. Kush o plak? Hajde të kallëzoj kush o plaku, hajde provuan e plaku, të kallëzoj plaku. Pas muni me durue. A peshe që të me thonë dashnia? Ai thoj drogijash, ai thoj norakijash, ai thoj kështu. Jem konë qash mërzit që veç i të poshty, ma dhani zi shtymje. O vlo, unë ashtë ati së mdon e vërtet, po s'kam që të bëj shkreti, mos më himër vlo, po ma blok shima në unë, s'du me këshirë mora simin, ditën e mirë. Po që me të bëhën e ty shkreti? Jo, veç më shtini fitila, më shtini më marru, më shtini me poshtërsu, më shtini me sho, më shtini me pi, më shtini me fliq. Qa së bëni bëjë mu mur? Edhe apet Rasimi i keq. Rasimi është i keq. Kush ta ty me shku me qitë grun sëret, e më mëqu mu sëret e me thonë që qa po të bën, që qa po bën Liza, që Liza ka pet cigare. A pishe që vashtisje, që se i poshtër je. Ai tjetër shkën i shkruhet për një luan që shtë shtë dokumentar. Dhe vjes po më në përballu që e dën një plak. Kush o plak? Hajde të kallëzoj kush o plak. Ditë një pauzë. Qyre, veç një ditë bëni një pauzë, shkret, boll mo ta shifsh ata, bofsh.